Trupa artistike, jo vetëm nga Tirana, Vlora, Korça, Berati, Shkodra dhe Pogradeci, por edhe nga Kosova, do të ngjisin për 5 ditë me radhë premiera të ndryshme me personazha të dashura për fëmijët në skenën teatrale. Sepse festivalin Barkomtar i Kukullave ka nisur në Pogradec dhe me mesazhe të mëdha, jo vetëm për të vegjlit. Është bërbara në shtatë gjuxat, por në një form komplet tjetër të re. Është një form që ne faktikisht e them pa modestifare mi shumë krenarë, sepse është një mod shumë re dhe një eksperiencë shumë e veçantë, si për mua që luaj, dhe është një aktor që luan të gjitha kukullat, të gjitha personazhet, dhe si për vetë regjizorin, si për njëri që krijoi kukullat dhe dekorin, për gjithë ne ishte një sfidë. Është era e dytë që vim në festivalin e Pogradecit, edhe prezentohemi me një pjesë aktuale, është një tematikë që prek këtë pjesë të vështirë, të periudhë të vështirë që ne kaluam këto dy vite, por e parë në planin e komedisë, e argëtimit për fëmijët, por njëkohësisht ka dhe mesazhin dhe idetë interesante që përcjell vepra. Si është publiku i Pogradecit? Si janë fëmijët e Pogradecit? Të mrekullueshëm. Kemi dhënë 5 shfaqje, kjo është e gjashta. Mendojmë ta vazhdojmë, sepse është e bukur jo vetëm se kënaqen fëmijët, po edukojmë fëmijët me teatrin. Pra i bëjmë këta fëmijë ta duan teatrin dhe të mos ftohen kur të rriten ça do të thon teatr, edhe të mos kenë hyrë kur në teatrin ton, sidomos me Gjeni, që është një teatr vërtet shumë i bukur. Pra, kur rritesh me ndjesinë se e dëshirës për teatrin, se s'bën do të vish, edhe do të trokasësh në atë dhirë teatrit. Pra, ne mendoj që është shumë edukuese dhe shumë bukur që fëmijët të marrin nga teatri kukullave. Kur shikon fotot, kur shikon rezultatin, sigurisht mendon që ja ka vetë çdo vështirësi në realizimin e festivalit. Sigurisht është e vështirë sepse janë kontaktet me njerëzit, janë shumë trupa të cilat ftohen, është akomodimi, është pjesa e shfaqjeve në sallë, në skenë, pra ka vështirësi megjithatë, siç thashë më lart, ja vlen kur mendon që ky është një eveniment me shumë vlera në edukimin e brezit të ri, sigurisht ja vlen. Xhenxhi Filo është një personazh prallë krijuar nga Mitru Shkuteli dhe bën pjesë tek tregimet e moçme shqiptare. Kështu vjen i titulluar edhe ky edicioni 16 i këtij festivali, që ka si mision jo vetëm të argëtoj të vegjlit, por edhe t'i edukoj ato përmes teatrit.